Fatkeqësisht nuk ka pasur dallime të mëdha në mënyrën e organizimit të testit të maturës. Të njëjtat dështime që janë shfaqur edhe në vitet e kaluara janë përsëritur. Kjo tregon një mungesë të sinqeritetit në organizim, tregon që dikujt i konvenon faktikisht që rezultatet të dalin më të mira, për shkak se nëse gjithçka do të mbahej në mënyrë korrekte, nxënësit do të dilnin me rezultate edhe më të dobëta. Pra, për të mos shpërfaqur dështimin në fushën e arsimit, oponentë të caktuar nga qeveria luajnë pra me hipoteza të tillë në mënyrë që shpërndarja të ndikojë në ngritjen e përqindjes së kalueshmërisë dhe kjo pastaj është një, si me thonë, një hap i cili ndikon në mosseriozitetin e organizimit dhe përgjithsisht mund të them në dështimin ngjajshëm sikur viteve të kaluara. Po kot janë masat teknike të përmenden që duhet bërë këtë ose duhet bërë atë. Unë mendoj se problemet kryesore qëndrojnë te vetë akterët politik, të cilët asnjëherë nuk e kanë marrë seriozisht testin e maturës, po as fushën e arsimit në tërësi. Pra, që të kemi një organizim të mirëfillt, vetë fusha e arsimit duhet të jetë prioritet qeveritar dhe që pastaj të kemi masa të tjera teknike që do të ndikonin, për shembull, në teknikisht në bllokimin e sinjaleve të telefonave, në aplikimin e teknologjive të caktuara, por para së gjithësh në vetëdijësimin e shoqërisë. Do thotë, në këtë formë se si jemi duke funksionuar, faktikisht po bëhemi gaz i botës, sepse nuk do të na merr askush seriozisht në një të ardhme të afërt në këtë mënyrë, duke keqpërdorur në arsim, duke keqpërdorur në fonde publike, duke mos pasur faktikisht asnjë përgjegjësi ndaj komunitetit dhe shoqërisë dhe duke synuar që çdo politikan fakt të përfitoj nga ajo sferë ku punon, por që të mos se ketë përgjegjësinë e komunitetit. Jo, absolutisht nuk reflekton dijen reale. Unë thash, është një proces i organizuar me shumë vështirësi, i organizuar me probleme të cilat vazhdimisht po shpërfaqen dhe kjo e shkakton një hendek në mes të atyre që me të vërtet kanë mësuar për provim dhe këtyre të tjerëve që janë pjesë e një grupi të privilegjuar, një grupi që e merr testin, do të thotë, 5-6 minuta pasi ai të shpërndahet me gjithë përgjigjet, kështu që nuk ka nevojë të lodhet dhe kështu do t'iu shkoj edhe jeta duke kopjuar në test maturës dhe duke marrur grada e, po mendoj, grada dhe kredenciale akademike, do të thotë, në mënyrë të padrejtë. Po pavarësisht vështirësive që shfaqen në vazhdimësi, nuk mund të themi që duhet anuluar testi i maturës, për shkak se ky hap do të shkaktonte pastaj probleme të mëdha sidomos në grupin e studentëve të cilët synojnë të studiojnë jashtë Kosovës. Duhet kuptuar që si parakusht për të studiuar në shumë shtete, pra, aplikohet edhe parakushti i testit të maturës, andaj edhe atyre do t'u cenoje e drejta e studimit atje. Unë mendoj që duhet të ketë një seriozitet më të madh, duhet që politikanët dhe personat edhe të tjerë që janë në shërbim të politikës ta kuptojnë që shteti është mbi politikat ditore, interesat nacionale dhe fusha arsimit duhet të jetë, si që thash, prioritet kombëtar dhe të mundohemi ta zhvillojmë shtetin tonë. Nëse ne nuk e bëjmë, kush do ta bëjë atë?